Çfarë ke qenë mami? Akoma nuk e ikur ti? Po kërkoja stilolapsin. Po kërkoja stilolapsin, a? Pa ato pendë që ke në dorë? Ma zgja kot. Ta kapim shpit vllajin. Kape! Po kape! Kape, mos u kon, kape se na iku, kape! Bashi, mami! Mirë, se do vishë drejti. Mirdita. Mirdita. Gjyshe, Ordo. I ku Sancho? Sancho? Qësh ky Sancho më birë? Tu jam! Genci, pse të thonë Sancho ty më birë? Se kam shok Don Kishotin që luftoj me mullit e erës. Hidhe ti. Atere, kryet e tyren, Sancho. Sil, shpejt që bëm vonë. Shikoni këtu fëmi. Sa bukur e ka qëndisur Beni, e? Mondi, edhe ty po të them. Kjo tregon se Beni është me të vërtet në zonës shembullor. Ky përgatitet mirë, jo vetëm në aritmetik, gjuha apo këndim, por edhe në lëndët e tjera. Këtë vit shkollor, unë për herë të parë punoj me klasën tuaj. Megjithatë, kam vënë re se Beni është në zonës shembullor. Unë dua që ju të gjithë të bëni si Beni. Nuk dua. Kush foli? Mondi ti fole? Po përse nuk do? Sepse Beni është vajzë. Është frikacak. Nuk ti të luaj futboll. Luan gjithë ditën me kukulla dhe me vajzat. Beni, shkon vend ti. Po ti çfarë ditë bësh veç prapësive tua? Nuk bëj prapësive. Mami, gjarpi! Edhe thua se nuk bën prapësira. Ky është veprim prej rrugaçi. Nuk jam rrugaç, mësuese. Po Beni është frikacak. E ke pak gjatë gjuhën. Duhet këtë përkdhelur mësusja tjetër. Edhe në shtëpi me siguri kanë përkdhelur tepër. Por me mua nuk të shkojnë këto. Uluni në vend. Dil këto, Mondi.
Shikoni fëmijë këtë që nuk don të bëhet si Beni, ë? Nxirri duart? Jo, ngrej duart, shikoni. Shkoj pastro dhe pas mësimit do ta diskutojmë sjelljen tënde. Mësuse, me çfarë ka qenë lule? Me të kuq apo të jeshil? Po mirë, ti si thua Lindita, ë? Hyr. Është pastruar pas ke bërë. Ç'është kjo ujë kështu? Sjellje prej rrugaçi. Prej rrugaçi. Prej rrugaçi. Aty edhe një, aty. Hop! Edhe një Luli. Mirë. Mirë. Ashtu, mirë, këtu. Qo, edhe një Luli, mirë. Luli! Erdhe, merre kone. Po qandër ku e paske? Lesh në klasë. Po pse le në klasë? Sepse nuk qandërojt atë më. E prisha dhe sot me mësurse. Ndo një gjë thjesht si zakonisht, apo më ngatërua? Pak ngatërua më duket. A kush e kishte fajnë si pas te? Po edhe unë edhe mësurse. Edhe mësurse? Po, papi, në fillimë nuk isha faj. Pastaj, e prisha farë. Hajde, Gigi, Luli. Mjeshtë të thërë. Mirë, ko. Silva, shkona në tjetër të. Mirë. Gati. E qëfar bërë?
Po ja, flash që të hapur dhe ka marrë vesh gjithë shkolla. E ka duket punë e vogël, Më fol, pse nuk flet? Sepse e kuptoj që nuk është e vogël. Por unë e kam katruar më tepër punën. Kur pashuin që po ende në klasë, i ka si frikacak. Diana! Vazhdo, Diana! Diana, bravo! Diana! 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 Vazhdo, moj! Diana, Diana! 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 Ri, qo, qo. Të mërzita, babe. Më mërzit. A dhe ti që më mërzit më shumë? E di, ikja ime, nuk duhet të kisha ikur. Nuk u tregova burë, por kalama fare. Babi, mos do ma thue edhe mua notën në sjellje? Të shoj. Diana! Diana! Ri! Ty, ri! Ri dhe ti! Babi, të po qanë. S'ka gjë, le të qajnë. Një qenë si kë nuk i duhet cirku. Hajde, Jana, hajde. Shumë mirë. Ri. Hopa, Diana. Hopa, Diana. Diana, a bëhemi shok? Ma dorën. Hopa, Diana, ma dorën. Hopa, do bëhemi shok të ngushtë, a? Ullu poshtë, Diana. Sht, ri. Ullu poshtë. Hopa, Diana. Hopa, Diana. Ami, Diana. Hajde. Ullu poshtë, Diana. Hajde, Diana. Shumë mirë, Diana. Shumë mirë, Diana. T'lumë, Diana. Dianushi. Gigi, Hajde, Roza. Luli! Tu! Hajde, Flora! I ke mondi? Babi, të rrite pak se të vishesh ti. Diana, unë dhe iki po të vej prap. Jo ti të përdi se kam edhe mësimet. Ikem? Ja, babi, se thus Diana. Hajde, Diana, fut. Opa. Diana, ma jep dorën? Ashtu. Ditën e mirë, Diana. Babi, ti ke pak në shkollë të marçanës, se s'ka me si ti bëjt detyrat për nesër. Mirë, vetëm mos e vono, a? Jo. Ju keni shumë të drejtë. E tjeta shujtarë. Të sjeni. Keni bërë shumë mirë që keni ardhur. Sigurisht që mirë ka bërë. Po nuk shkoam ne në shkollë, do të vi mësusja tek ne. Bile mund na sjell dhe çantën e djalit. I me shoqja alarmohet i çiksi shpejt. Alarmimi im ka filluar që kur ti e bër krah më tepër se ç'duhet djalit. A e di se ç'ka bërë sot? Po e di. Erdhi tek unë mi tregohet i gjithë. E dini dhe jeni kaq i qetë? Pse të mos jemi të qetë ne? Shqetësimet për djalin i ka tjetër kush. Çantën e shkollës na e sjellin në shtëpi. Djali kundërshton mësuesin, mbyt dhe shkollën ujë. Pse ç'duhet të ndodh tjetër? Dëgjoj me grua, unë e kuptoj që mësuesi është e shqetësuar, prandaj dhe ka ardhur. Vërtet që mendja e tepron ndonjëherë, siç e teproi edhe sot. Por ne do të alarmoheshim më shumë nëse këto veprime ai do t'i fshihte. Pa ai nuk e bëri një gjë të tillë. Dhe kjo tregon se është djalë me karakter. Ne duhet ta frenojmë që ai të mos kryejë veprime të këtilla. Pa ma duhet ta përkrajmë për të krijuar personalitetin e vet. Po si do kuptoj këtë? Po e fare thjesht. Nëse ai nuk do të ndjetë beni, po mondi, unë mendoj se ka plotësisht të drejtë. Kështu që i fajtorin këtë mes jam unë.
E pse mos jeni edhe ju ca, siç jam unë dhe Besa ca më shumë për tërë pahullësitë që bën ai. Ashtu? Jo, këtë nuk e prisja. Mos nofta edhe tani që ai nuk ka ardhur, nuk kam pjesën time të fajit? Ajo, këtë nuk e thash. Po rrini dhe ca. Jo, po thon. Po herët është. Pastaj po të vazhdoni këtë bisedë në sytë mondit, ka rrezik të dëmtoni më shumë atë. Natën e mirë dhe faleminderit shumë. 7 herë 2? 4. Zbresim? 8. 2 tek 8? 4 herë. 4 herë 2? 8. Ju lumt. Sot pra spjeguam pjeslimi me shkrim. E kuptuan? Shumë. Nxirrin detyrat e shtëpisë? Shumë. Ushtrimin e pas keni zgjedhur, e? Linda? Po problemin? Nuk e keni zgjedhur, ha? Po Beni? As Beni nuk e pas ka zgjedhur. Jo. Faji është i imi. Edhe mësuesit gabojnë. Unë në vend që të thosha problemi 313, ju kam thënë problemi 330, zgjidhjen e cilit ju do ta mësoni pas disa ditësh. Mondi, po ti kush ta ka zgjidhur? Unë për vete të rënë, mësuesa. Mirë, Mondi, dile bëhen të apel. Mondi, me zë shoqëroj problemin, ta dëgjojmë të gjithë. Shoqëroj me zë? Shoqëroj më zë ta dëgjoj gjithë klasa. E shikon apo jo? Mirë, Mondi, mirë. Po mirë, kur thash unë, pse nuk e shoqërove me zë? Mondi, me ty po flas. Mos je me mec? Me mes jutje, që mos bëjmë gabime. Faleminderit. Tashi, na e gjus për një dhe dy qofte. Kjap gjaci. Urdhro. Hajde. Si janë qofte? Shumë mira. 2. Po ti më pse nuk pa ha? Se ka më për vete, ka më për Dianën. Për Dianën. Pas ke filluar të zësh dhe shoqe, ha? Ama, se nuk më mbetet atre, se e ti që me ke shok të ngusht. Nuk është njëri më jo, është kënë cirkë nga ata të babajt. Ah, kujtoha si ishte një i, ashtu lup si unë. Njanësi,
A di shkeli, a mi merë këto dhe me qërë në shtëpi? Po pse më ku të shkosh ty? Ti qoj këtë Dianës pra? Pas më merë dhe mua. Po nuk e di. A më las më le babaj. Ti e mirë babaj pastaj. E mirë, na. Më ngrirë. Jepi, në ku të shpëri Beli, shumë mirë. Lege sta. A mund të pëlqen? Aha. A, po, kur e shef? Stavri, po babi ku është? Babi telefonoj nga ferma që do të vonoj pa. Po të mos u mërzit. Prit. Atë. Si fal. Mirë. I desën të. Edhe ju shkoj. Ngri këmbën më mirë. Ashtu të lumë, vazhdo. Gjezi, po Diana ku është? Që do Dianën, Morbir? Ja, ti jap këto. Morbir, Diana nuk është më këtu. Urt! A ishte qenë për kokën e qenit. Po që do? Nuk ishën gjetë mereshin me ta, ishën për mjerën. Çfarë ke Morbir? Mos i smur? Mos qaj. Edhe mua më erdhi keq për Dianën. Prit Morbir, nuk do të përresish babaj? Quni, tu të gjagji, merra telin e bjere këtu. Këdra. Faleminderit. Po ti ç'ke kështu? Mos je i gjej smur? Jo, nuk jam i smur. Po çfarë ke atëherë? Kam vrarë qenin. Kush e vrau? Lotari e Kurudhës tha se trenin kishte shtypur një qen kafe me pulla të bardha. Ama për këtë qen ke shqetësuar ti? Më kujtova se ke bërë në gabim në shtëpi apo në shkollë. Apo nuk je nga ato djemë ti, Po me mësime si shkon? Mirë. Po me sjallën me siguri e shkel nga ai qik. Pse? Po ja, ti ardh deri këtu e në shtëpi me siguri janë shqetësuar. Le shqetëson. Po për Dianën pse nuk shqetësohet njëri? Shiko. Qen kafe me njollat bardha gjenë sa duesh. Po ti s'qen e trim. Pse? Se trimat nuk qajnë. Po pse më gjysh? Ti nuk e qanë ndonjëherë kur ke qenë son? Qenë ke një ti. Po, kam qa. Ama njëherë kam qa mirë, ma shumë se ti. Baba im ishte peshkatar dhe shpesh herë kur dilte ndet me gjujt peshk, me merte edhe mua.
Një ditë, babaj nuk ishte në shtëpi. Po. Unë mora barken dhe dola në det. Holla rjetën dhe prita. Kur pas pak, filloi një dak. U friksova. Mora të heq rjetën, ishte kot. Peshët vozis, s'ka. Atëherë unë kapi friga edhe fillova qaj. Po. Nuk e di sa qëndrova kështu. Po kur nga bregu po shoh një njeri që po vite drejt me jetë natë, ishte babaj. Atrau? Më tha që nga i qaraman që i shoku nuk e ke. Tash tuti nuk do të marrë mandet. Mirë gjush, edhe unë do të qaj. Pra Madian do të kërkoj derisa ta gjej. Dale, ti nuk më thënë si qujnë. Mondi. Mondi, e gëzosh. Shiko, kur gjesh Dianën, kalo kthej t'ju bëj shëtitje me barkë. Pëlqen, e? Mirë. Ti çfarë do këtej? Kërkoj Dianën. Dianën? Ç'punë ke ti me Dianën? Unë Dianën e kam shok. Hajti plart se kam punë në fermë, pastaj ikim bashkë në shtëpi. Nuk vë. Të shkoj në shtëpi të bëj mësime. Ka i shumë qenë ke zemëruar me mua, a? Po, se ti e përzuri Dianën nga cirku. Po si mund ta mbaja me unë atë? Ajo ishte pa bindur dhe grindavesa. Po ti vetëm ke thënë babi, se puna me kafshët do durim dhe këngurje. Po me masa më. Ç'keti, t'jap fjalë në burrit. Sa t'jap premierën do të gjej një qen tjetër, më të mirë se sa Diana. Unë Dianën e kam shok dhe nuk e ndroj masi qen tjetër. Do ta kërkoj derisa ta gjej. Mirë, ky plot se u bëra vonë, pa Dianën do ta kërkojmë bashkë. I pra, me ty po flas. Shkemi këte gjarëfit, mirë. E që mirë zeza, doktor. Hajtë mos u mërzi se do ta rregullojmë. Qaj, o gjan, qaj. Plagën tënde, plagë kam dhe unë. Si s'mu tha kjo këm që të shkeli ty. Ja, o doktor, që loka që njeriu pa dashur plagoska dhe një njom cak. Ka qenë gjarëfit. Faleminderit, doktor. S'ka gjë. Atë ky. Shkoj Mondi? Mirë. Mirupafshim. Mirupafshim, doktor. Mirupafshim. Ja, 15 kilometra dhe 12 që gjithëm që parë 27 kilometra. Pra pse kuptova? Po pse o kemë që ka që vështirë është kjo problemi? Do më ti mërë gjitha si Mondi? A më rria të ti. Në rrugën që gjithë dy fshatër ndodhet një lapidar. Dy pionerë nisën një konsish nga të dyja fshatërat. Dhe u takuan të lapidari pas 3 orëve. Grupi i parë ecën në shpejtësi 5 km/h. Mondi, hajde shpejt! Shkem. Shpejt! Çka ke? Shif aty.
mami. Fshirë, shpejto, fshirë. Pse nuk japni derën? Kam një orë që po I bie ziles. Po bënim detyrat të mami. Bënim detyrat të mami. Po ky ujë ç'është këtu? Keni lagur dhe tërqylymin. E po nuk guxon t'ju lër vetëm njeriu në shtëpi se ju do ta ktheni shtëpinë mbrapsh. Ç'do ky qenë këtu? Kush e solli? Do me thënë edhe këtë proçkën e bërë, nxirre shpejt qenin jashtë. Nxirre jashtë, po të them. Mirë, prit se nxjerr unë. Mami, mos të lutem, unë e solla. Kjo është Diana. Hap rrugën ti se ja tregoj unë kësaj Dianës tënde. Soko, largo qandi. Largo shpejt, thash. Mos, mami, unë I kam falë. Që do mua më mirë. Largo ti. Largo dhe shpejt ke divanit të thash. Shpejt si ja tregoj unë kësaj Dianës tënde. Shpejt për jashtë ati. Po ikim ne. Mbylle vetë derën se jam vonë. Kujdes Chelsea, në? Mirë. Na mondi, mos haro të blesh bukën para se të shkosh në shkollë. Mirë. Miru pafshim. Miru pafshim. Diana.
dita, Gigi. Mirë dita. O, Mondi! Po ku je, Marti? Si t'ka qenë që ti? Mire? Ashtë. Qeni! E pas ke gjetur? Po. Sa qeni bukur. Është edhe i zgjuar. Është edhe i zgjuar. Po ti sot nuk ke mësim? Kam as dita. Ke mas dreke. E pastaj? Erdha të bëj një gjiro me që më ke premtuar. Të kam premtuar, e? E po mirë. Ate, rishtu ti. Nemi. Ate. Hoppa! Mora Diana. Po mua pse s'më the? Qa shoku je edhe ti? Po ti ma vjen si gjithmonë do ikësh i pari, t'hash buk. Po, t'haj buk. Po tani, pse po qëndron këtu? Po si ku të le Diana. E që në shtëpin time? Po si kur të nxejtë mama e jote pastaj. E pson Diana? Nuk kam ato qelsat e bodrumit. Mi ka marrë babi bashkë me qelsën e bicikletës. Shko ti shko. Unë nuk iki në shtëpi pa rregulluar Diana. Si kur ta qëm në shkollë? Në shkollë? Po si ta fusim? Pritë, se që i këto në shtëpi dhe bise dëm bashkë rrugët. Sancho, në meri dhe këtot mija. Mirë. Hop, Diana, hop. Mbaj. Më pritë këtu. Po ti pse u ktheve më gjen? Po ja, ka marruar s'lor lapsin. E po mirë. Hajde. Bjera, shtu edhe pa nga ti. Bjera, bra. Hajde, hajde. Në regull. Gjanë e gjetë? Jo, nuk e gjeta. A je i sigur që e ke lënë këtu, e? Pas të qanë nuk e kisha. A kontrollove mirë? Po, kontrollove. Po mirë, më shumë është ditë. Do ta ketë gjetur ndonjë shok dhe me siguri që ta sjell nesër, e? Diana, ne do pafshim nesër. Po shbën kështu? Do të ndyshe shkollën në ujë unë? Oj, kë. Hajde ikim se o bëm vanë. Jam brenda. Ulu. Ku ishe? Ha pra fol, ku ishe? Kam gjithë ditën që po të kërkoj. Nuk do të flasësh, e? Mirë. Unë di të flasë edhe ndryshe, por s'kaj. E lëndë kur të vi babi. Sa i të del krati. Kurse për mamin, janë për mamin ti as që të shanë kokën fare. Ku shkon? Të hap televizorin që shkon kursi. Po detyrat?
Shko shpejt lau dhe në dhomën tënde. Nisu po të them. Për sot në hartim ju do të keni një temë të lirë, cila ngjarje ju ka lënë më tepër mbresa në jetë. Kjo është një temë e bukur. Secili nga ju të shkruaj atë që e ka jetuar vetë. Mos u ngutni, mendojini mirë atë që do të shkruani. Keni kohë 2 orë. Mirë? Ti e solle këtë qenë? Lërë fletorin e dilë për jashtë. Dilë për jashtë! Sot mas dreke do sjellësh prindin, ndryshe nuk pranojmë si nesër. Vazhdoni atje. Diana, prit këtu se nuk vanal. Hajde Roza, edhe njerë. Aty. Hop! Shumë mirë. Dorën? Dorën. Ashtu. Rri. Rri. Shumë mirë. Hop! Roza, Roza. Edhe njerë. Ashtu. Rri. Rri. Mirë, të lumë të Roza. Goni, numërin tjetër. Mirë. Hop. Hajde, Roza. Mirë. Top. Pulli. Rri. Hajde. Hop. Të lumë. Shumë mirë, shumë. Përgatit numërin tjetër, Goni. Si urdhro? Nga shkolla pa vija, po nga shtëpia? Nga shkolla. Si e kalove sot? Keq. Si më keq? I ka dhe sot nga shkolla. Kështu se më tha se të pritin, se për ndryshe se më pranonë. Prit për jashtë.
Ja, më thoni, a nuk janë këto sjelljet një rrugaçi? Më bën kaq vjet mësuese, po në zonës kaq të vështirë nuk kam patur ndonjëherë. Edhe më vjen çudi se kjo ndodh me një nxënës që meriton kudo dhjeta me përjashtim të edukatës. Jo, kjo është i pandrejshëm. Edhe më fali që po a them, po kam përshtypjen se ju e keni përkthyer më tepër se sa duhet. Ashtu është. Unë kam patur gjithmonë besim tek mondi dhe kur nuk më ka shkuar ndërmend se ai do arrinte deri këtu. Unë nuk jam rrugaç. Po qenë në klasë, kush e soll? Ti e solle. Ti e përcun nga ciru. Dhe mami nga shtëpia, ku do rinte Diana në rrugë, të bësh rrugaç, unë nuk e lej vetëm atë se e kam shok. Ty është mondi? Jo, pse? Mos i ka ndodhur gjë? Ja. Yqa rëmuje, këtu që ka vendi shumë i mirë, vetëm se duhet pastruar. Mirë, pastrojmë. Kenci, karriget. Mirë. Mandi sustëm. Desi më ratë e lopatëm. Mandi shkallët. Meri. Mandi shkallët. Mirë. Mundi vërë këtu Dianën. Mirë. Mundi ta marrë dhe këtë? Diana, Dianushe, Diana Gjan, Diana Shpirt. Ule ta mirë, Diana në karike? Hape. Shumë mirë. Unë po shkoj të marrë pak barë. Shka. Diana. Mandi shtroj mirë atë. Vërë që i linë atë. Sa njëri Diana në barë? Diana Shpirt, Diana Zemë. Na, Diana. Mondi, të shkoj të marrë pak bukë për Dianën? Shka. Mondi, unë po shkoj të marrë një jenë me ujë. Mirë më merë. Të marrë një qiri. Se më a qeni qiri? Po kur të bëjt na, si të shikojnë Diana? Mirë, prit se po vida unë. Piro, hajde. Erdha. Ate ikim dhe ne. Mirë. Gjegji, prit se erdha dhe unë. Shumë mirë, Diana. Mondi, po Diana, di aritmetik si qenë të cirku të Tiranës? Si shdi? Diana, sa për 2 edhe 2? Ha? Nuk e gjete? E gjeta. Pse nuk e solle në shtëpi? Kisha lënë ca salam këtu për t'i bërë bukën gati. Ka ekskursion nesër. E di. Ta ketë ngrënë mondi gjithat salam këto? Ati si kur si pëlqen? Me siguri e ka marrë për Dianën. Për atë qenin që na solli a ditë në shtëpi? Aha. Po kjo është të luash mëndsh. Dëgjoj, këtu duhet t'i japësh një mësim të mirë atij. A ma dha mua e sot një mësim shumë të mirë.
Kush e solli qenin? Unë se. Po këtë veprim si ta quajnë? Piro, nxirë qenin për jashtë? Hajde, Piro, nxirë. Ti vazhdon me kokën tënde, ha? Mondi, me ty pa flas. Kur të kthejmë në Shkodër do ta diskutojmë sjelljen tënde, por kësaj herë ndryshe. Ku ku qeni? Se nuk është aty? Diana në rrugë të bëhet rrugaç, unë nuk e le vetëm se kam shok. Diana! Diana, shpirë. Hajde, zemë. Zë, hajde. Si dhe? Hopa! Shikoni fmi, kjo është Diana, e? Pa, unë E po qenë nga shok besnik, mundi, e? Nërë. Ta marrim në Dianën në ekskursion? Pa! Hajde pra fmi, shkojmë. Hajde. Na, Genci, Majlinda, këtej, Sokol. Zemë. Për shpirë të vogël. Bajza, hajde nëse po na pret mësuesja. Edhe. Sytë më mbushën me lotë, pa dashur kur pa shkafazin bosh. Diana na kishin për zënë nga cirku. Një qenë se kjo nuk I dua cirkut, më pa thënë njerë babaj. Pa I që kish bërë, që Diana të mos ishte e pabindur dhe grindaveze. Mamaja është e re. Kur bëj gabime, ajo nuk do t'ja di. As për lutje, as për lot. Unë këtë e di mirë. Kësaj radhe ishte ndryshe. Unë e sulla qeni në shtëpi, pra Diana nuk ishte faj. Megjithatë, ajo po rije për shkakun tim.
tak, heqim 2. Po mirë, Diana, çfarë tashmë në shkollë ti? Ha? Shumë mirë, Diana. Mësusja! Diana. Është më e pabindur Diana Mondi? Jo, mësuesa. Po mirë atëherë, pse nuk e dërgon në cirk tek babai? Mirë, mësuesa. Si thua, ikim të dy së bashku te babai në cirk? Po mirë, mësuesa. Se të vidhon. Mirë, do vemi gjithë së bashku, po më përpara bëjmë mësimin. Hajde, Gjan.